Kishte një gjykatë që ishte supreme. E kishte atë gjykatën që hajduti s'un dilte në rrugë, se gjithë i thojshin hajdut, hajdut edhe dushte të plase, që i pamoralshmi s'un dilte në rrugë. A ne kemi ardhë në kohë që ti nëse s'ke turp, mund të t'i veshen gjitha të t'i thonë. Vetë 3 ditë mbyllën në shtëpi le të kalojë ajo zhurma dhe mandej del edhe ne i duartrokasim. Ne i duartrokasim, vjen, të gënjen, këtu edhe ne thomi, po ndoshta edhe se. Do me thënë, ne tashti, përpos betejës politike, që është më e lehta, kemi edhe një betejë tjetër, si t'i kthejmë disa vlera. Neve edhe fëmijët na i morën kryesuesit e partisë. A e dini pse? Se edhe fëmiu e din se ma shumë mund se ma, ma shumë mund t'i jep kryetari i partisë se sa prindi i vet. Edhe një fëmijë e din se kur vendos kryetari i BDI-së, ai mund ta marrë diplomën në cilën fakultet don edhe mund të bëhet doktor shkencash pa e ditë alfabetin e gjuhës shqipe. Do me thënë, edhe ai fëmijë ma nuk i beson as prindit vet. Do me thënë, andaj neve filloi të na rrënohet edhe familja. Filloi të na rrënohet edhe ajo që është më e forta te shqiptaria. Edhe andaj neve edhe duan të na rrënojnë edhe familjen. Jo rastësisht. Rastësisht i fikin dritë. Jo, tash ne kemi të themi BDI-ja na e bon. A ka se një jo? Vazhdo. Me kemi. Na duhet të të Qetësim, qetësim.